nuk mund të kishte një ngjizje më të arir artistike të baletit klasik në Durrës veç se në amfiteatrin e tij. Ti nuk duhet të vdesësh, fatalita. Titullohet ngjarja kulturore që mbushi me emocionet e baletit klasik amfiteatrin e qytetit mbrëmjen e së premtes. Ta pasionuar pas emocioneve të baletit, qytetarë të Durrësit por dhe vizitor, ndoqën për më tepër se një orë pjesë nga kryeveprat më të famshme botërore të baletit klasik. Pjesë nga La Traviata dhe Carmen erdhen për të gjithë artëdarsit në një mbrëmje artistike plot emocione. Koreografi Toni Candeloro kishë vendosur një qendër të koreografisë së tij gruan për te nocionit të vdekjes, interpretuar nga balerina e parë e teatrit kombëtar të operas baletit dhe asamblit popullor Enada Hoxha në rolin e Violetës dhe Carmen, dy mijë të këto të kryeveprave botërore.